Organizata Jo Qeveritar, Iniciativa për Progres, po kërkon që të anulohet vendimi i Kuvendit Komunal për lejen e pagesës përmes kësteve për lejen ndërtimore të kategorisë 2. Sipas Impos, ky vendim është marrë në kundërshtim me ligjin për ndërtim dhe udhëzimin administrativ të Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Këtu kemi të bëjmë me shkeljen e ligjit për ndërtim edhe udhëzimin administrativ për përcaktimin e procedurave, për përgatitjen dhe shqyrtimin e kërkesave për kushtet ndërtimore, leje ndërtimore dhe leje rënimi për kategorinë e parë dhe kategorinë e dytë, të cilat e obligojnë komunën të lëshojë leje ndërtimi për kategorinë e dytë vetëm pasi të jetë ofruar dëshmia e pagesës për taksën e lejes ndërtimore. Tutje këtu kemi të bëjmë edhe me nenin e tretë, po të njëti udhëzim administrativ i cili e ndalon komunën që në mënyrë taksative të kërkoj procedura dhe dokumente shtesë për lejen ndërtimit të cilat nuk janë paraparë specifikisht në këtë udhëzim administrativ. Përveç kësojna, dhe më thotë ky vendim cënon edhe parimin fundamental kushtetues, sa i përket barazisë para ligjit, në të cilin përderi sa diskriminohen qytetarët e cilet aplikojnë për lejen ndërtimore në kategorinë e parë. Nga ana tjetër, kryesuesja Kuvendit Komunal të Ferizajt, Kristina Gashi Bytyqi, tha se kërkesën e impos mund të shqyrtojnë vetëm atëherë kur Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal ta kthej vlerësimin e ligjshmërisë së vendimit në fjalë. Vendimi është marrë, do të thonë, nga Kuvendi, është propozuar nga Drejtoria e Urbanizmit dhe besoj që Drejtoria e Urbanizmit është konsultuar paraprakisht me ligjin përpara se të ta bëjmë propozimin për Kuvend. Kështu që ne presim nga Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal që të na i kthej vlerësimin e ligjshmërisë për atë vendim, sepse dihet që çdo vendim që merret nga Kuvendi përsëri vlerësohet nga Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal se është në pajtim me ligjin apo jo. Kemi ende kohë dhe kështu që pasi që ta marrim vendimin, ligjshmërinë e atij vendimit do ta shqyrtojmë edhe kërkesën e Përveç Kuvendit, IMPO ka kërkuar që kjo çështje të jetë edhe subjekti hetimeve nga Prokuroria e Shtetit. Sigurisht ne jemi drejtuar Prokurorisë së Shtetit që të ndërmarrë veprimet e duhura dhe të nevojshme karshi ligjit në mënyrë që të siguroj qytetarët që nuk është dëmtuar buxheti i Kosovës dhe të gjitha vendimet të cilat dalin nga Kuvendi Komunal të jenë në frymën ligjore dhe të respektohen, do të thotë, procedurat administrative të cilat kryen brenda komunës. Kërkesën e impos tashmë e ka në dorë edhe krye prokurori i Prokurorisë Themelore në Ferizaj, Shukri Ashare. Po është e vërtetë që dje pas dite kemi planuar një ankesë nga organizata IMPO, Iniciativa për Progres, lidhur me atë që e potencuar të edhe jo, pagesa me kiste për lejet ndërtimore, për 4 kiste në Sëndër Gaboj, kemi pranuar këtë kërkesë dhe jemi në shërtim si. Çka do të thotë? Këtë do të thotë se jemi duke analizuar kërkesë, dhe mon ankesë në fakt, dhe pasaj edhe dhe dollëve një qëndrenca. IMPO ka vlerësuar se kjo praktik jo ligjore është zbatuar edhe nga pushteti kaluar në Ferizaj, ndërka që ka shtuar se zyra komptare auditimet në raportin e sajt auditimet të pasqyrave vjetore financiare të komunës e Ferizajt për vitin 2017, ka gjetur se së paku në 5 raste, komuna ka lëshuar leje ndërtimit të kategorisë 2 pa u kryer të gjitha pagesat, si pasoj, komuna nuk ka rrit të inkasoj rrëth 171.000 e 164 euro vetëm nga këto 5 leje ndërtime.